fakt ju jeni distancuar nga marrëveshja që është bërë në vitin 2008 sa i takon ndryshimeve kushtetuese. Por kur e keni kuptuar ju që marrëveshja e vitit 2028 ka qenë një pazar? 2008, ndjesë, ka qenë një pazar. Pra kur keni qenë në krah të Sali Berishës përpara vitit 2000, përpara sa i çpallin në ngrata, apo në momentin që jeni vendosur për Balti. Dhe a mund të ta konsideroni ju marrëveshjen e vitit 2017, e cila është bërë jashtë kamerave dhe jashtë publikut me Edi Ramën, një pazar? Pyetja e parë. Qëndrimet e mia për 2008-ën predatojnë zhvillimet në Partinë Demokratike pas majit të 2021 dhe janë publike, janë edhe në arkivat tuaja. I kanë ardhur apo si kanë ardhur mirë protagonistët asaj kohe, qëndrimet e mia janë publike. Sigurisht me të është edhe ndjesia e ndjesës në shqiptarëve, sepse unë kam qenë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, në atë pjesë të shumicës grupit për të në vërtetën që i votoi këtë ndryshime. Pse i votuam? Me thënë të drejtën, jo se ishim pa rezerva, gjithsesi kjo i takon një tjetër formati, ndoshta jo formatit konferencës për shtyp. Por sepse në drithijet e asaj marrëveshje, veçanti pjesës elektorale, shikoni mundësinë për të kufizuar deportimin e personave me rekorde kriminale, të cilët në atë kohë e gjeni një rrugë në veçanti sa i takon vizionit tonë të kundërshtari politik përmes sistemit majoritar. Sigurisht që ky ishte një iluzion katastrofik, sepse personat me rekorde kriminale jo vetëm nuk u ulën si numër, por u rritën si numër. Dhe ne prej 2016-ës kemi propozuar këtë tandem, vetingun e politikanëve dhe listat e hapura. Personalisht, si që dini fare mirë, unë kam mbështetur majoritarin e pastër, naturisht që edhe këtu vetingu i politikanëve është i domosdoshëm, por duke patur parasysh rrethanat politike, lista e hapur me pra votim preferencial është një farë mase, një kompensim edhe për majoritarin, edhe për heqjen diabolike të koalicioneve në 2021-shin. Kjo sa i takon 2008-s. Sa i takon 2017-s, nuk ka asgjë jo transparente për atë marrëveshje. Marrëveshja është publikuar në njëjtën orë nga të dy partitë, PD-ja dhe PS-ja, është përshëndetur nga gjithë protagonistët e kohës, të gjithë. Edhe ata që sot bëjnë sikur se donin marrëveshjen, kanë përshëndetur, disa prej tyre nuk e kanë vetën e tyre në listat e Partisë Demokratike dhe pas kësaj nisën sulmonin marrëveshjen e 2017-s. Ju thoni pra që keni folur kundër marrëveshjes pazarit që e cilësoni 2008-s, që në majt vitit 2021, por në tetor të vitit 2021 ju keni depozituar në Kuvendin e Shqipërisë disa ndryshime ligjore të cilat kërkonin të zhbënin ndryshimet e njashme të prodhuara në vitin 2019, mos gaboj, ose 2020, dhe kërkonit që të ishin në fuqi koalicionet dhe ajo që farisht e deklaruar dhe firmosur në 2008-ën. Pra, ju keni deklaruar në maj që jam kundur 2008-ës, por në disa muaj më vonë, në tetor, keni kërkuar që të ishin në fuqi po vendimet e 2008-ës. Ja, nuk është ta mamë kështu, ka qenë një lëvizje kufizuar të keqa koalicioneve. Është një pyetje që ose ju ose kolegu juaj ka ushtruar edhe para disa konferencash për shtypat e një kolegu juaj. Pra, është ajo lëvizje është bërë me një qëllim për të rivendosur koalicionet. Ka qenë një kërkesë edhe partive aleate për të rivendosur koalicionet. Ndërsa qëndrimet tona për reformën zgjedhore janë publikuara prej majit 2016-s. Po të shikoni arkivat tuaja, prej majit 2016-s qëndrimet tona janë konstante dhe publike. Dhe pyetja e fundit, në fakt ditët e fundit, zoti Basha, Gazmend Bardhi, si kryeqytet i grupit parlamentar Partisë Demokratike, ka publikuar disa prova dhe fakte që implikojnë Olsi